Si ide ka lind, këpurdhat i kum dashur gjithmonë. Kështu kur i kum pa natyrë, më ka interesu çka bëjmë, pse janë ato natyrë. Edhe disa nuk i kum gjof se ka shumë lloje të këpurdhave, po ka më shku edhe me axhin, me babën, edhe i kena pa disa, edhe ka interesu mi këqyr çfarë roli ose cilat janë që hanë. Edhe që aty ka lind ide dashnia për këpurdhat. Masanej kur e kum pa që këpurdhat po mushin mu bo pi mbetjes kafes, kafen që gjujmë çdo ditë, pi që ati momentit s'ku mujt mu nal, për me këqyr për këpurdha, qysh mi bo vetë. Edhe pi që aty masanej e kum pa faktikisht në 2016 në një video që më mi bo këta. Masanej e kena nis, kena eksperimentu në shpe, disa sena, kena provu mi bo, disa e ndalë. Masanej në muajin maj, jem shku në Hollandë, edhe e kum kry një trajnim për mi bo këpurdhat për mbetjes kafes. Kështu që pi atje kena bo testa apet, e në vitin 2018 që kena fillu, e kena bo si biznes, e kena regjistru si biznes, dojmë bo këpurdha për mbetjes kafes. Po edhe këtë këpurdh mund është mi gjetë natyrë, kjo këpurdh natyrë rritet të ndru, është këpurdh që rritet të ndru. Zakonisht të na i thonë edhe këpurdhat e ohut. Tash këtë këpurdh kena pa që mundet më rrit edhe në mbetjet kafes për shkak se ka azot, kafja, e që ashtu zdia i pa parë thasë që kena qit aty qaja e kena bo me menu që këpurdha është e ndru. Faktikisht që ashtu që është ma let mi përdhu. Kena pas sfida se me kënd kena fol, nuk kena pas, kur kena fol diçka për këpurdha, më ka thonë e di që lypin lakshti edhe kur gjo ma shumë. Nuk kena pas për shembull dikam që me na thonë që kjo proces duhet me shku. Një uri për këpurdha, kena bo një uri vetë për shembull. Bile në vend toni për fat keq edhe një libër kur e kum ble në Amazon, për çat libër më duhet me pagu dogan për që më ka ardhe këtu. Kafe kena boll, edhe duhet mja fillu, kështu që duhet mja fillu qatë kafe mes mi gjujt, mi vedisu njerëz, jo veç kafen, po këtë që gjdo sanë që pi bojmë edhe pi gjujmë, kështu që është ma mirë mja nis, mi bo kafen ma profitabile se sa mi gjujt. Për moment kena pas problem se miceli që bot këpurdha, jena tu importu për shembull, e qëta jena tu tentu mi bo vetë, e nëse bojmë vetë kena mi ullë kostut e prodhimit. Ne e kena njës si familje, do më thonë kena njës me vllavin e motrën se nuk i kena dit njerë ku kena me shku, edhe nuk mund është mi marrë dikon në punë, edhe mi thonë që kena me ta jap një rrugë, ose kështu që kena njës me të familjes. Na besoj që edhe qytetet qera kena me mësu mi bo që të punë që bojmë na. Kështu që ta shojmë mas 5 vjetë, qysh përshkon. Po, jo, s'ka lidhja të familjes se ti ki nevoj për punëtorë, dhe normal që kena nevoj për, tash i na ka shojmë që kena nevoj për punëtorë. Edhe kena mi rrit numrin, se nuk mund është mi bo krejt punë vetë. Na përveç që bojmë gjako për shembull mund mi mësu edhe dikush qeter mi anis mi bojnë Pej, Prishtinë, Prizren. Edhe mundot mu bo një rjet, që se cili, për shembull, pi qasej mbetje mu bo një diçka mirë që këpurdha. Se përveç tjera është edhe shumë ushqyse dhe ka shije shumë të mirë. Përveç tjera është përveç edhe e substrati që metet. Mbetja ku ta marrim këpurdhën na, mu mi marrë 2 ose 3 herë, edhe që ato jena të bo kompost ose humus dhejt mirë për lula. I ku marrë disa skraja pi Hollandes, edhe i japim ato skrajat për fertilizojnë. Qashtu e hajnë qatë dhevin edhe masanej bod një dhej shumë i mirë për bim qera më rritë. Për momentin po është kena në restorane ma shumë, për shkak se ata pingjojnë këpurdhen edhe po është ma letë me komuniku me ta. Se njerës pëtuten me së është këpurdh helmuse, për kanë qëto barriere. Edhe me disa restorane kena pas që kujteshin me sa këpurdh helmuse, bile ka erë më theshin ullu ha dhe ti këpurdha, e unë dësha më hongër këpurdha mi kalzu ati që së është helmuse. Po, për fat mirë, i në ra dhe njerës se pingjojnë këto këpurdha, kështu që. Po, në momentin që shion këtë këpurdh, kimi lyp apet se e ka një shije shumë të mirë. Edhe përveç tjera është ka dhe është shëndetshme dhe shishme. Unë e kum pa në 2016, faktikisht, edhe mas ne veç, ja kena njës njerë se s'kena pas as mjetas me eksperimentu. Kështu që pi dhëtorët 2016, nashta e kena njës të eksperimentu se s'kisha as mjetë, se këpurdha i lyp këtë disa mjetë që as nuk më isha mi pasën tre këtu. Nuk më isha mi ble këtu, u duke
ose edhe ma mirë është ka mja nis diçka shkaki qëtu, mja nis ka dale, po veç mja nis. E që ata kina dasht edhe na veç mja nis. Tash, muj mi përdu njerë për shembull 30 kg një javë, po muj mi rrit edhe kapacitetin tash pak ma shumë, veç në bazë kërkesës. Kompania e ka emrin Rrenjet Tona. Firmë e kërpurdhave, kështu që, po ja kena lonë që temen se faktikisht këpurdha nuk ka roj,